Isa a.s. Fjala e Zotit që zbriti si mrekulli. Asgjë nuk ishte si më parë. Qielli qëndronte i heshtur, toka mbante frymën dhe universi vetë duke si ishte ndalur, për të dëshmuar një nga mrekullitë më të mëdha që bota kishte parë ndonjëherë. Një fëmijë po lindte. Por kjo nuk ishte një lindje e zakonshme. Nuk ishte baba. Nuk ishte ndërhyrje njerëzore. Vetëm një grua e pastër e zgjedhur nga Zoti, e vetme, në mes të një shkëtëtire, duke mbajtur në duart e saj një fëmijë që do të ndryshonte historinë e njerëzimit. Djali i saj, Isa a.s., nuk kishte ardhur në këtë botë si një njeri i zakonshëm, por si një shenjë e fuqisë dhe mëshirës së Zotit. Kur ajo e mori në krah, populli i saj e pa me habi dhe dyshim. Si mund të lindte një fëmijë pa baba? Ata e përçmuan, e akuzuan, por pastaj ndodhi diçka që i la të gjithë të shtangur. Foshnja foli: "Unë jam rob i Zotit. Ai më ka dhënë librin dhe më ka bërë profet." Dhe kështu historia e tij filloi. Historia e një profeti që do të kryente një mrekulli të jashtëzakonshme, që do të ringjallte të vdekurit, do të shëronte të verbërit dhe do të përçonte një mesazh të pastër të besimit dhe mëshirës. Por bota nuk ishte gati për të. Një djalë që fliste në djep, një njeri që shëronte të sëmurët, një profet që ecte mbi ujë, por mbi të gjitha ai ishte një njeri i dërguar me një mision hyjnor, për të udhëhequr njerëzit në rrugën e vërtet dhe për të shpëtuar ata që ishin zhytur në errësirën e padrejtësisë. Isa a.s. u rrit i pastër dhe i mençur, që kur ishte fëmijë, njerëzit e shihnin tek ai një dritë që nuk e kishin parë kurrë më parë. Ai nuk ishte si fëmijët e tjerë. Ishte i thellë në mendime, i butë në fjalë dhe gjithmonë i përullur para Zotit. Por kur ai u rrit dhe filloi të shpallte mesazhin e Zotit, bota nuk e priti me duar trokitje. Disa e ndoqën me dashuri duke e parë si një shenjë të Zotit, ndërsa të tjerët e refuzuan me zemra të mbushura me urrëtie dhe frikë. Ai thërriste njerëzit në të vërtetën. Adhuroni vetëm Zotin, mos e mashtroni njëri tjetrin, bëhuni të drejtë dhe të mëshirshëm. Por pushtetarët e kohës e pan atë si kërcënim. Ata nuk mund të pranonin një njeri që fliste me kaq guxim kundër padrejtësisë dhe korrupsionit të tyre. Mrekullitë e tij, shenja të një fuqie më të madhe. Por Isa a.s. nuk ishte një njeri i zakonshëm. Me lejen e Zotit, ai shëronte të verbrit dhe ata hapnin syt për herë të parë. Me një prekje, ai bënte të ecin ata që nuk ishin ecur kurrë. Me një fjalë, ai kthente jetën te ata që ishin shpallur të vdekur. Me lutjen e tij, ai bënte që një tryezë plot me ushqim të zbriste nga qielli. Por ai nuk e bënte këtë për famë, për pushtet apo për pasuri. Ai u thoshte njerëzve: "Unë nuk mund të bëj asgjë vetë. Gjithçka që bëj është me lejen e Zotit." Ai nuk erdhi që të krijonte një mbretëri mbi tokë, por që të çlironte zemrat dhe shpirtrat e njerëzve nga errësira. Sa më shumë që rritej dashuria e njerëzve për Isain a.s., aq më shumë rritej edhe urrëtia e atyre që ndonin ta ndalonin. Dhe kështu ata vendosën ta vrisnin. Pushtetarët u mblodhën në shtësi dhe thonë: "Ai duhet të ndalet. Nëse vazhdon, njerëzit do të ndjekin atë dhe jo ne." Dhe kështu ata e kërkuan për ta kapur dhe për ta kryqëzuar. Por Zoti kishte një plan më të madh. Në natën e errët, kur armiqtë e tij po afroheshin për ta kapur, Zoti e ngriti Isain a.s. në qiell dhe e shpëtoi nga duart e tyre. Ata menduan se e kishin kapur.
Ata menduan se e kishin vrarë. Ata menduan se ai kishte përfunduar. Por Zoti thot në Kuran, ata nuk e vranë dhe nuk e kërcëzuan, por u ngjante atyre si i tillë. Zoti e ngriti atë tek ai. Dhe kështu Isa a.s. nuk vdiq, por u ngrit në qiell, ku ai do të kthehet një ditë për të përmbushur premtimin e Zotit. Mësimet nga historia e profetit Isa a.s. Çfarë mësojmë nga kjo histori? Zoti është i gjithfuqishëm. E vërteta gjithmonë sfidon të keqen. Mrekullit nuk janë për të treguar forcë, por për të udhëzuar njerëzit. Një ditë ai do të kthehet. Isa a.s. nuk ka vdekur dhe do të kthehet për të përmbushur premtimin e Zotit. Në fund, premtimin e fundit të Zotit mbi tokë. Historia e Isas a.s. nuk ka përfunduar ende. Ashtu si Isa a.s. që e mbrojti Allah dhe nuk e preki kërkush, as besimtarin nuk mund t'i dëmtojnë armiqës, sepse Allah është mbrojtësi i tyre. Ashtu si Allahu e lindi Isan a.s. pa baba, ai ka mundësi të na zgjedh hallet dhe problemet tona, pas një shkak të dukshëm. Allahu është i gjithfuqishëm dhe mund të realizoj çdo gjë sipas vullnetit të tij. Të bëjmë mirë për të tjerët është më e rëndësishme se sa të marrëshim të mirat për veten. Isa a.s. nuk ishte as Zot dhe as biri i Zotit. Ai ishte rob dhe i dërguar i Allahut. Ne besojmë tek të gjithë të dërguar të Allahut dhe pejgamberët pa përjashtim, sepse ato janë të dërguar për të ndriçuar rrugën dhe për të udhëzuar njerëzimin. Isa a.s. lindi pa baba, një mrekulli që na mëson se Allahu është Zoti i të gjitha mundësive dhe asgjë nuk është e pamundur për atë.